Jemi në minutat e fundit, fushata nuk ka nisur, nis të premte zyrtarisht, megjithatë të gjithë le të themi drejtuesit e shtetit, institucioneve i shohim her pas here në fushat. Si po përdoren burimet shtetërore? Është un nisa e diskutuam fakt gjatë pushimit që është shumë e vështirë në të hetohet dhe të zbulohet plotësisht se si përdoret jo vetëm makinat, po edhe gjithë infrastruktura tjetër mbështetëse për zyrtarët kur këta nuk është e dukshme? Po jo, është apo nuk është e verifikueshme zyrtarisht. Po shiko, nuk mund të do të hetosh ose ti shkosh me policë nga mbrapa apo me një vëzhgues nga mbrapa çdo zyrtari, çdo zëvendës ministri, çdo drejtori apo çdo ministri në takimet që bën pas orarit zyrtar të punës. Shumicën e këtyre takimeve, ministrat apo gjithë drejtuesit i publikojnë në rrjetet sociale. Nuk flas për ato takime, unë flas për takimet që nuk postohen në rrjetet sociale. Ne dim si bëhet fushat në Shqipëri, Jonida. Pa ato takime që publikojnë në rrjetet sociale, janë të likshme apo jo? Një pjesë e madhe tyre ka edhe rast e shkeljesh, por duhen parë rast pas rasti dhe të gjitha këto takime, pra duhen marë në shqyrtime dhe duhen galur në sita të gjitha këto takime që zhvillojnë që nga ministrat deri tek zyrtari më i ulti administratës shtetërore, pra drejtori rajonali një drejtorie në një bashkit saktuar. Si është? Është e vërtirë? Monitorimi që ne jemi duke kryer është pikërisht nëpërmjet rrjeteve sociale. Ne nuk kemi vëzhgues në teren për monitorimin e përdorimit të burimeve shtetërore. Dhe kanë filluar, domethënë, dikën këtu periodike. Janë përdorim i... Kemi në kontakt me KQZ-n, kemi realizuar deri tani së paku 200 denoncime lidhur me këto aktivitete të monitoruarave të rrjetet sociale, që lidhen me mekanizmin e raportimit, që lidhen me mekanizmin e përdorimit. Çfarë nuk kuptoj, mekanizmi i raportimit është ajo që çohet në KQZ dhe afati dhe gjithë elementet e tjera që implikon. Sa i përket mekanizmit të përdorimit, ajo që kemi vërejtur është e para, shfrytëzimi i aktiviteteve institucionale të bashkive nga drejtuesit politik të qarqeve apo deputetët për të kryer fushat elektorale. Denoncimet të tilla ne kemi çuar në Komisionin Qendror të Zgjedhjeve për disa bashki të qarkut Elbasan, ku drejtues është politik është zoti Gjiknuri, dhe për disa bashki të qarkut Fier, ku drejtues politik është zoti Balla, dy eksponent shumë të rëndësishëm të Partisë Socialiste, sekretari përgjithshëm dhe kryetari i grupit parlamentar. Një element tjetër që kemi vërejtur problematik zoti Gjiknuri për shembull nuk ka detyrë shtetërore, le themi nuk është ministër vetëm për shkak të mandatit të tij të deputetit. Është deputet i Partisë Socialiste dhe është deputet i zgjedhur jo në qarkun Elbasan. Edhe nëse do ishte atje në funksionin e deputetit, përsëri aktiviteti i bashkisë nuk ka pse të ketë prezencën e një deputeti. Aktiviteti funksional i bashkisë është dhe ngelet thjesht dhe vetëm i bashkisë. Edhe prezenca e një deputeti në gjykimin tonë e bën aktivitetin politik. Po si, domethënë e vështirë është që ligji të ndaj një kryetar bashkie që kandidon për Partinë Socialiste nga deputeti i qarkut që sigurisht e ka në nombrell gjithë organizimin e partisë, por nuk mundet që drejtuesi politik i qarkut të shkojë në një aktivitet të bashkisë ku inspektohet një rrugë e ndërtuar nga bashkia, detyrë e bashkisë, kontakt i bashkisë me ata qytetarë dhe të bëj fushat elektorale. Kjo është pikërisht ndalimi përdorimit të burimeve shtetërore. Kur flasim për burime, nuk kuptojmë vetëm makinat apo asetet materiale. Janë shumë të rëndësishme asetet njerëzore të institucioneve publike që përdoren në fushat elektorale. Kjo është e gjithë fryma e ndërtimit të mekanizmit të parandalimit të përdorimit të burimeve shtetërore. Pikërisht që institucionit të mos përdoret në funksion të bashkisë. Dhe në këtë rast, aktiviteti i institucionit është përdorur për fushat elektorale. E vështirë pak të ndashë. Dhe përdorje për fushat elektorale, jo vetëm me prezencë, me artikulim të mirë fillt elektoral, me artikulim për këtë duhet të votoni në këto zgjedhje, duke denigruar figurën e kundërshtarit dhe të gjitha këto. Për Elbasanin, ku është implikimi zotit Gjiknuri? Si deputet? Po ke dhe ministrin e brendshëm, Jonida. Ndalimi i zotit Gjiknuri është si deputet. Si deputet, po në rastin e kandidatit përballë që mund të jetë deputet edhe nga ana tjetër është edhe kandidat, deri në datën pse një deputet nuk duhet futet në një fushatë elektorale në mbështetje të një kandidati dhe nga ana tjetër 4 muaj para zgjedhjeve e ndalon ligji. Sepse fushata elektorale fillon 30 ditë përpara ditës së zgjedhjeve.
sepse aktiviteti i institucionit, pavarësisht se ai drejtues i institucionit është edhe kandidat, çka nuk ka qenë deri në datën 27 mars në fakt, por edhe duke e marrë këtë të mirëqenë që ka qenë një kandidat i konfirmuar nga struktura e partisë, përsëri ai shkon atje në funksionin e kryetarit të bashkisë dhe nuk shkon atje në funksionin e kandidatit të Partisë Socialiste për kryetarin e një bashkie të caktuar. Dhe më lejoni t'ju ngrej vetëm një parantezë, pse nuk ndodhi diçka e tillë në bashkin Shkodër? Cila? Tipi? I gjithë ky investim i deputetëve, i ministrave, i drejtuesve politik të qarqeve, nuk e shoh prezent në asnjë rast në aktivitetin institucional të bashkisë Shkodër. Pse nuk inaugurojnë ujësat e Shkodrës? Pse nuk shoqërojnë kryetarin e bashkisë Shkodër, deputetët e qarkut Shkodër të Partisë Socialiste? Atyre. Kjo është influenca e partisë në institucion. Dhe kjo është përdorim i burimit publik. Po kur janë deputetët e Partisë Socialiste, është e njëjta gjë, prandaj ka përshtatje. Po kur janë deputetët e Partisë Demokratike, nëse ndahet ligjërisht, mirë dikush është në pushtet. Po dikush që mund të jetë në opozitë. Aktualisht monitorojmë ata që janë në pushtet, drejtuesit e bashkive janë Partia Socialiste, nuk mund të shkojmë për te. Në drejtorin e Fondit Republikë ka të bëjë me partinë në pushtet, domethënë si rregull, kështu që. Jo, qartë, qartë. Po flisim, jo, duke qenë se po flisim që ishte edhe në kuadrin e deputetit, pra mandati i deputetit, e njëjta gjë duhet të lidhet nga ana tjetër, se mandati i deputetit është njësoj, është i barabartë për të gjithë. Pra kur ti je deputet, nuk ka shumë rëndësi nëse je deputet i majorancës apo i opozitës, se ke tjetër status. Pra, me mandatin e deputetit, ti shkon dhe mbështet, le të themi, kandidati, nuk e di nëse ka një duhet ketë një lloj barazie. Prandaj po themi që deputetët e opozitës nuk kanë kë kryetar bashkie të mbështesin përveç të Shkodrës, kështu që nuk ka shumë punë për të monitoruar. Por nëse do të kishin. Nëse do të kishin, nuk kemi pse flasim me nëse në përballë kësaj situate ku jemi. Edhe mendoj që ka, domethënë, një diferencë vetëm që duhet bëjmë se po e marrim pak si mirëqen dhe unë nuk do doja që ta merrin mirëqen, meqense është bërë kryesisht si pjesë e inputit të jashtëm dhe jo të politikës, këto ndryshimet që kanë ndodhur. Pra, ndryshimet që kanë ndodhur duhet kemi parasysh që fillon në 19-ën, por nuk është se 19-ën çfarë tasi parasysh të tjera u arritën do të implementoheshin. Në 21-shin, 21-shin, mirë kam. Në 21-shin ndodhin dy gjëra paralelisht. E para këto ndryshime po filloi u testuan për herë të parë tamam në zgjedhje dhe e dyta ndodhi dhe ndryshimi i kodit zgjedhor për mënyrën se si zgjidheshin. Pra nëse deri më parë ishte partia dhe ti kishe listën dhe lista ishte nominative, kësaj radhe lista ishte e hapur dhe fakti që lista ishte e hapur solli një risi të re e cila ishte në fakt mendoj unë ishte e parashikuar, po edhe nuk ishte tamam e parashikuar nga kodi i ri dhe nga mënyra e re e raportimit. Dhe kam përshtypjen se edhe këto të dyja ndodhën pak jo, unë gjendet të pagargatitur, gjendet të pagargatitur. Prandaj kryeministri Rama e quajti kinezërira. Po pra, në 2021-shin kryetari i bashkisë aktuale të Tiranës ka qenë sankcionuar, domethënë me një vendim gjyqësor të formës prerë për shkak të ndalimit që ka pasur dhe e ka shkelur ndalimin e parashikuar në kodin zgjedhor. Kështu që ka një vendim gjyqësor për shkak se ka bërë një aktivitet në 4 mujorëshin e palejuar nga ligji, ka bërë një aktivitet për cilin nuk duhet ta bënte. Për pasoj ka marrë dhe një sankcion nga gjykata. Ka qenë një aktivitet i ndaluar që ishte shpërndarja e çelësave. Eksakt, ishte shpërndarja e çelësave të apartamenteve. Problemi ishte që komisioni që kasi në KQZ, nuk kasi në KQZ e zhbëri të gjithë këtë mekanizëm, po sa ishte gjykata administrative që e rivendosi në shina të gjithë mekanizmin. Në atë rast politik, kolegji i zëdhës ka shumë kompetencë. Si mendon që do shkojë kjo fushatë elektorale në drejtim të financimeve? Shikoj. Edhe ku do si do vetë si do notoni ju në Ore, ne në kemi... këtë det të matë financimesh për të përshpejtuar garën. Shqiptarët dhe votuesit kanë 30 vjetë eksperiencë të njëjtës gjë. Këto, gjitha këto që po diskutojmë ne këtu, ja, kanë 30 vjetë që ndodhin. Partia që është në pushtet, keq menaxhon, pra shfrytëzon administratën, shpenzon më shumë para se ç'duhet, abuzon me shumë çka tjetër, dhe pyetja është se si ndryshon kjo gjë. Me rotacion nuk ndryshon, është e sigurt. Atëre si, me vendoseni standardit të ri nga dikush tjetër. Si do e komunikoni ju standardin e ri, që ta marrin vesh të gjithë qytetarët, për shembull, janë keni 30 ditë në dispozicion, dhe si do të arrini tek maksimumi i qytetarëve që ta kuptoj, që ju jeni standardi i ri, që duhet ju votoj ju, se ju do bëni ndryshe tjere tjere. Dhe bëni do të këtë papara në dispozicion? Shiko, po, e bëjmë papara, sepse kjo varet nga fryma që do të ngrem. Në qofë se ne ja dalim band që të ngrem një frym të re, që i bind qytetarët për gjërat që duam të bëjmë ne, se ju pak më parë thatë, nga e dim ne që s'do vini dhe ju do bëni të njëjtë gjë. Tani, është si thuash, nga e dim që s'do vini dhe s'do vidhni. Çështja është që... Ti mendoj si dua, Çështja është që qytetarëve u duhet dhe një mundësi pas 30 vjetës që
nga një subjekt që ka 12 vjet aktivitet dhe ishte përkushtuar një kauzave të ndryshme sociale dhe tani më po merr hapin për të hyrë në zgjedhjet e këtij viti. Redi, unë dua të jem pak më konkrete. Sa do të arrini me aq burime minimale financimi unë që mendoj, keni që të maksimalizoni këtë mesazh? Shiko, keni shembullin për shembull të Bernie Sandersit në Amerikë, të Jamie Corbynit në Angli, që me pak burime, pavarësisht se ishin pjesë e partive të mëdha aty, me fare pak burime, se sot çdo gjë kushton para. Për hir të mesazhit që ata përçuan, arritën të ngrihen një val entuziazmi dhe ne je i sigurt që nuk ka ardhur Bernie Sanders, Bernie Sanders nuk ka bërë pas tash në Amerikë, po dua të them edhe në krahasim me kushtarët e tij. Kur doli për të parë Bernie Sanders kishte vetëm dy kamera aty dhe asnjë për rreth Europës. Ishte mesazhi ai që ngriti valën sidomos tek të rinj. Dhe unë mendoj se me takimet në teren, me aq sa mund ne të shfrytëzojmë rrjetet sociale, sfida jonë është që të përçojmë mesazhin e dur pikërisht për të ngritur këtë val entuziazmi, le ta quajmë, ose besimi për një ndryshim të domosdoshëm, mendoj unë. Se sa do ja dalim pastaj, kjo do duket, po ne jemi këtu për një kohë gjatë. Ju detyrim për të deklaruar në fund do të keni si gjithë partitë tjera, por nuk besoj që keni probleme për këtë. S'kemi kështu probleme. E marr me mend. Ardit, si do të shkojë kjo fushatë, si mendon? Me shumë shtrenjtë, e kushtueshme. Me shumë para. Me shumë para. Do shohim shumë pak shpenzime në për ekrane, në për rrjetet sociale. Më shumë para do shpenzohen në ato takimet për cilat unë fola, që nuk bëhen informale, nuk bëhen publike dhe nuk publikohen në rrjetet sociale, aq më pak në mediat tradicionale. Edhe konkluzioni do jetë që neve do kemi të detektueshme apo të publikuara në raportet zyrtare. Kam frikë se gjysmën e shpenzimeve që realisht partit do të shpenzojmë për fushatën e 14 maj. Si të mendojnë që do shkoj? Mendoj se nuk do e që dorë nga ajo që është temi politika e vjetër qeveria shqiptare, për shkak se do vëj gjithë mekanizmin shtetëror në dispozicion të interesit vetë elektoral. Fakti është që këtë herë nuk do të jeci, opozita e bashkuar ka për të fituar këto zgjedhje vendore, dhe ka për qënë një surprizë shumë e madhe për Shqipërinë. Në fund. Si do ta përcillni mesazhin? Se është paga shumë e njëjta pyetje si për Redin. Domethënë ata kanë këtë mekanizmin e madh, po ju do fitoni. Si? Po këta e kanë sa lek. Nuk është çështje lekësh, nuk është çështje lekësh, është çështje transparencë. Gjithmonë kemi dhënë llogari për transparencën e parave publike që kemi shpenzuar, për atë pak para publike. Dhe ju kryesisht i keni donacione për të kompensuar peshën e parave që merrni zyrtarisht. Nëse do flasim për Partinë e Lirisë, për Partinë e Lirisë sigurisht, domethënë nuk besoj që koalicioni. Mund të flasim ne për gjithë koalicionin sot, do ta duhet kishim pak më shumë informacion. Partia e Lirisë është koalicion. Partia e Lirisë ka qenë partia më transparente në raport me deklarimet dhe e financave publike. Dhe për këtë dy gazetari që është këtu Arditi dhe... Me letrat keni qenë më mirë se gjithë tjerë. Exakt, mund na i konfirmojmë. Okay. Fakti është që kjo nuk do jetë vetëm e gjë. Ne do vazhdojmë të raportojmë të ardhurat dhe ato që janë detyrimet tona ligjore, po fakti është që do kemi fitore super të madhe. Mirë, kemi kohë për fitoren ta konfirmojmë. Si mendon që do shkojë? Domethënë do angazhohen gjitha partitë edhe në emër të rritjes së nivelit të demokracisë, të kopsisin mirë letrat, mos kenë kështu disproporcione, mos kenë sanksione të tjera pavarësisht se çfarë do të. Unë mendoj që 2021-shi i dha mundësi partive që të mësoni se si është ky, se si funksionon ky sistemi i ri me cilin neve po operojmë, pra Shqipëria që zëja po operojmë dhe mendoj që do jenë më të kujdesshme se sa. Nuk e dinin Fuad, kanë pasur mjaftueshëm kohë për ditur si funksionon. Çfarë tazi nuk e dinin? Nuk e dinin. Çfarë tazi nuk e dinin? Okay. Dhe kjo e kombinuar pastaj me kandidatët që ishin pavarur që bënin fushata për llogaritë vet, kjo ishte dy fish e më e kokravitur, kështu që. Është vërtet qartë tazi nuk e donin, domethënë ky nuk është kon, ky është faj tjetër i partive që nuk e dinin, nuk është justifikim, është prap faj tjetër, por është të realitet, është kontekst. Mendoj që kësaj radhe nuk mund të thonë edhe më të paktën nuk e dinim kësaj radhe. Po nuk është vërtet. Kjo është pak po e sigurt dhe nuk Partia Socialiste nuk e dinte me gjithë partitë, po flas për Partinë Socialiste, po flas për partitë. Jo, partitë nuk e dinin. Partitë vogla që kanë staf mbështetës janë dakord. Ata janë dakord. Janë dakord. Partia Socialiste janë dakord që partia që kanë shkelur me dy akt këmbët të ndalimit. Partitë vogla me këtë raportim do i komplikohet pak jeta, pra kemi bërë një trade-off sakrifice midis faktit që të shtojmë mekanizma se si ti monitorojmë, por jam dakord që partive të vogla e kemi bërë pak më të vështirë se duhet pra se duhen resurse umane për ta për të përpiluar këto,
Por mendoj me dialektikën që shof në fushat, duke krahasuar me fushatat e tjera, kam përshtypjen se do jetë një fushatë relativisht më e qetë, më normale, jo më e qetë, se më e qetë dhe më normale ndonjë gjë. Pra mendoj që do jetë pak më normale, kjo fushatë do jetë relativisht më normale. Me më pak shpenzime, më mendoj që do jetë me më pak shpenzime, të paktën për sa i përket kategorisë së shpenzimeve që të cilat neve jemi referuar viteve të fundit. Dhe më thënë, neve kemi hequr nga 2017 deri në 2021 gradualisht billboardet, postera, flamuri, digjere. Që kushtonin gërgja para? Kushtonin, po edhe cilin një... Po keni shtu, edhe një keni shtu koncerte, eventet por në taja... Por janë shtuar kryesisht media sociale, dhe këta janë zëvëndësuar kryesisht nga media sociale, dhe ka arritur jemi sot në një sfidë të re se si do e masim të shpenzimin, me drejt diskutimi që burim më para, si do e masim shpenzimin në media sociale, që janë në media sociale, po janë edhe në website të caktuara që janë ato pop-upet. Kështu që edhe ajo është një tjetër sfidë brenda sfidës së monitorimit. Tani po them edhe një gjë tjetër, se në fakt kjo çështje e mediave sociale dhe arsyeja pse Facebooku u angazhua që edhe për Shqipërinë të bënte një e-library, që e bëri për herë të parë në 2021-shin, një nga arsyet pse u pa kjo dhe pse pati presion deri se kush e bëri presionin ke Facebooku lind pyetja. Ishte si rridhoj edhe e influencës potenciale që ekzistonte të financimeve të huaja. Të financimeve të huaja. Që është ndaluar, sigurisht me ligj. Të cilët për hir të vërtetës nuk ka nevojë të kalojnë detyrimisht në bërë, pra marveshje, qof zyrtare, qof jo zyrtare, nuk është kjo nuk është tamam kjo ajgjë pëndod në shumisën e Balkanit. Shumisën e Balkanit dhe në Shqipëri, pëndod që agjensi të huaja kryesisht të lindjes, janë duke tentuar të influencojnë dhe duke qenë se influenca e tyre nuk është detyrimisht për krajin njërin dhe që të kundërshtojnë tjetrin, por kryesisht është për destabilizimin politik të vendit. Dhe një nga arsyet pse në fakt ka kaluar dhe kjo gjë është për të pasur mundësinë dhe një mekanizëm që të kemi një monitorim më të qartë nëse ka influenca të huaja apo nuk ka influenca të huaja, sepse qartësi Shqipëria dhe rajoni është një nga rrezikët janë në fokusin sepse jemi struktura të brishta. Dhe si rëdhoi edhe më lehtësisht edhe gjithë pozicionimi gjeopolitik mbas konfliktit në Ukrainë ka qartësuar mendoj dhe shpresoj shpresoj nga ana tjetër që mos jetë kjo një çështje. Po shpresoj edhe që mos jetë një çështje duke qenë se kemi mjaftueshëm ekspertë të cilët janë të angazhuar, ka shumë ekspertë që janë të angazhuar specifikisht për këtë gjë. Për ndryshe mendoj që do jetë një fushatë pak më normale se sa të tjerat që kemi parë. Edhe më pak shpenzime. Si mendoj që do jetë? Me sa keni filluar të shikoni se ju besoj trendin e shikni që pa nisur zyrtarisht fushata? Më lejoni të saksoj të diçka të vogël lidhur me burimet shtetërore, element të cilën e kemi konsideruar shumë të rëndësishëm dhe madje kemi bërë një letër të hapur kryetares së Kuvendit të Shqipërisë. Komisioni Qendror i Zgjedhjeve ka ndaluar zhvillimin e disa aktiviteteve të deklaruara në disa bashki. Ne kemi konstatuar që një pjesë e konsiderueshme e tyre, për të mos thënë të gjitha, por një pjesë e konsiderueshme të postuara në mediat sociale ka ndodhur. Këto aktivitete paralajmëronin atë që unë pak më parë përmenda, prezencën e përfaqësuesve politik në to. I pari ka qenë në bashkinë Kavaj. Dhe aktiviteti, pavarësisht se i ndaluar nga Komisioni Qendror i Zgjedhjeve, është zhvilluar duke treguar arrogancë nga ana e organizatorëve të këtij aktiviteti, por nga ana edhe të deputetëve të Kuvendit të Shqipërisë. Diçka e tillë ka ndodhur javën e kaluar edhe në bashkinë Lushnjë dhe edhe në bashkinë Cërik. Të gjitha këto ne i kemi depozituar si denoncime në Komisionin Qendror të Zgjedhjeve dhe natyrisht që jemi duke pritur vendimarrjen e këtij institucioni. Por problematika shkon për tek këtij sankcionimi, problematika shkon tek e gjithë sjellja e deputetëve të Kuvendit të Shqipërisë, që është totalisht antiligjore dhe përjedhim në respekt edhe të kodit e etikës së deputetëve. Kryetaria e Kuvendit do duhet të marrë masa apo hapa të caktuar për të parandaluar zhvillimin e kësaj e këti procesi që është totalisht i frikshëm nëse fillon të ndodhi, që të anashkalohet totalisht vendimarja e KQZ-s, ndalimi vendosur dhe aktiviteti pavarësisht kësaj të zhvillohet. Ndërkohë që partitë politike kanë treguar vullnetin e tyre në momentin që e kanë hartuar dhe e kanë miratuar këtë listë. I gjithë mekanizmi praktikisht do duhet të respektojnë ato që vetë. I gjithë mekanizmi mos përdorimi të burimeve shtetërore ka qenë rrëdhoi marrëveshjes së 5 qershorit të vitit 2020 totalisht me dakordsi politike, madje sikurse artikuluar nga opozita, mënyra se si ata vendosën që të tërhiqeshin nga propozimi i tyre për qeveri teknike në atë kohë. Të paktën të bëjnë ato që kanë hartuar vetë, se nuk po themi të bëjnë më të mirë në mundësi. Që do ishte ideja e... Raposht, vetë kryeministri e cilësoj ndryshime ligjore ose kozgjedhor me kine zërira.
Kështu që raport si qendrim publik apo interpretimin. Po, interpretimin dhe fokusin tek ligjin në kuqimin të cilin punon edhe komisioni qendror. Sepse ligji është ligj, nuk ka skenazëria sa. Tu jemi do të shohim. Një javë, domethënë, të premte normalisht fillon zyrtarisht fushata elektorale, do të kemi mundësi të shohim edhe të ndjekim bashkë se si do të shkojë. Shumë suksese të gjithëve dhe shumë faleminderit që një natë tillë Pashkësh ishit me mua në ekranin e Euronews për të folur për financimet e partive politike. Takohemi bashkë premten tjetër me barometrin dhe më pas për ndjekur ngjarjet e javës, të cilat do t'i rishohim edhe njëherë në fundjavën që vjen. Natën e mirë.